رمضان يا تاج السنة يا منحة الرب الغافر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falëndërimi dhe lavdërimi takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavatet, selamet ja dërgojmë zotërisë së pejgamberëve, më dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij fisnike, shokëve të tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij, sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira." Njeri është dëshmitar i vetës tina, edhe nëse i paraqet arsyetimet e tij. Dëshmitar më i mirë për vetë fjalët e tua, për vetë veprimet e tua, nuk mundet me qenë askush përveç ti ndaj vetës tënde. Andaj kjo është një rregull prej rregullave të mëdha kuranore që Allah subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an. Padyshim se robi është dëshmitari më i mirë për veten e vet, për fjalët që i thot, për veprimet që i bën për dëshmëri. Nuk ka nevojë që të lyp arsyetim nga askush tjetër, vetëm se arsyetim nga vetja e tina. Tha Allah subhanahu wa taala në surën Ash-Shams: "Qad aflaha man zakkaha." Vërtet ka shpëtuar apo ka fituar ai i cili e pastron veten e tina. Robi edhe nëse mundohet, njeri edhe nëse mundohet me gjetë, apo të jap arsye të ndryshme për fjalët e cilat i ka thonë, për veprimet e cilat i ka bë, nuk ka me mujtën me gjetë dikën i cili e ndihmon në këtë drejtim vetëm se veten e tina. Por atë edhe ka ardhur në këtë ajet: "Balil insanu ala nafsihi basira." Ka ardhur fjala basira, e cila është gjithë përfshirëse. Edhe nuk ka fjalë më ndryshe në gjuhën arabe që mundet me u përmend, ose kish mund me ardhur në këtë ajet për vetën e robit se sa fjala basira. Basira është fjalë gjithë përfshirëse dhe e qartë që ka të bëjë me këtë temë. Sepse thënë dietarët: "Ante hujjatun ala nafsik." Ti je vet argument për veten tënde. Ti je vet argument për veprimet e tua. Për fjalët e tua ti je vet argumenti i tyre. Prandaj kjo rregull kuranore përfshin edhe situata të ndryshme në realitetin tonë sot. Qofshin ato situata individuale ti me dikën, apo qofshin ato edhe situata të përgjithshme me xhamat të ndryshëm. Është rregull e cila i përfshin realitetin tonë sot. Më e mira është kur robi i din gabimet e veta, apo kur ne i din gabimet tona edhe mundohemi që me i përmirësu ato. Mundohemi që me u bo një urë për të tjerët. Nëse ti fillon edhe arsyeton veprimet e tua, fjalët e tua, edhe vazhdon edhe përmirëson veten tënde, ki me u bo një urë ka përkthyese për të tjerët. E padyshim se këtë mundësi ta jep vetëm muaji Ramazan. Që në muajin Ramazan ti me fillu edhe me arsyetu vetën tënde mas pari, ose me e marrë në llogari veten tënde, siç e përmend Omer ibn Hatabi: "Merr në veten e juve në llogari para se të mirëni prej Allah subhanahu wa taala në llogari tek ai." Nëse ti në Ramazan, këtë muaj të agjerimit, të adhurimit Allah subhanahu wa taala, vazhdon edhe e merr veten tonë në llogari për veprimet që ai ke bë, për fjalët që i ke thonë apo i ke thonë dikujt, ki me u bë një urë e përmirësimit vetës tënde, por edhe përmirësimit të tjerëve në përgjithësi. Thot Ibn Jauzi, Allahu më shiroj, në librin e tij Saidul Hatir, apo siç njihet në shqip, Gjuetia e mendimeve. Në një vend prej vendeve në këtë libër Ibn Jauzi flet për ndjenjat e njerëzve. Edhe thot se robi në shumicën e rasteve vepron sipas mendjes tina dhe jo sipas asaj që ka ardhur në tekste.
fjala në tekst ka të bëj, do të thotë me ajo që ka ardhur në Kur'an dhe ajo që ka ardhur në Sunetin, në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse një vepër për veprave mendja e robit e pranon ato, ai e vepron. Edhe nëse ajo është ndaluar qoftë në Kur'an apo në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose nëse një vepër mendja e tina nuk dëshiron me veprue, nefsi i tina, epshi i tina nuk dëshiron me veprue, ai nuk ka me vepru, edhe nëse ajo ka ardhur në mënyrë urdhërore në tekstet në Kur'an apo në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka disa prej njerëzve që përveç kësajna, përveç se nuk mirën me veten e vet, përveç se nuk mirën me përmirësimin e vetes tyre, ata, Allahu na falt, ata kanë angazhuar veten e tyre me një punë edhe ndoshta edhe më të madhe se kjo. Punë më të madhe se kjo, ata sipas tyre është marrja me gabimet apo me tmetat e të tjerëve. Qatada Allahu e mëshirov thot në tefsirin e ajetit bel insanu ala nafsihi basira, sepse vërtet njeriu është dëshmitari më i mirë për veten e tij, thot se nëse don pasha Allahun ki me pati ata që dikush që e kalon veten e vet, nëse i kalon gabimet e veta, nëse i kalon tmetat e tina, ka fillu masaj automatikisht me u marrë me tmetat e tjerëve. Edhe pa dyshim se marrja me tmetat e tjerëve, të marrët me gabimet e tjerëve, me fjalët e të tjerëve e shën robin në shkatrim. E ku më kjo të bëhet në ditët më të shejta, në ditët që i ka përmend Allahu subhanahu wa taala ayyaman ma'dudat në Kur'an, ditë të caktuara, ditë të numëruara, në ditët e Ramazanit, agjërimit Allahu subhanahu wa taala. Në këtë ditë është mundësia jote më e madhe që ti me u marr vetë me veten tënde, edhe mos me u marr me asgjë tjetër përveç vetes tënde. Me u vetmu me veten tënde, edhe me u vetmu me fjalën e Allahu subhanahu wa taala, me u lidh me Kur'anin dhe me u lidh me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka vepër më të mirë se ti me u marr në përmirësimin e vetes tënde. Thot Sufjan al-Thauri, më kanë kaluar mbi 20 vite, unë duke e shuru veç njetin tem. Kanë kaluar mbi 20 vite, unë duke e shuru veç njetin tem. Transmetim tjetër ka ardhur prej Sufjan al-Thaurit se nuk kam shëru diçka më të rëndë në jetën tem se sa përmirësimin apo njetin tem, sepse ai çdo herë ndryshon tek unë. Njeti jot, zemra jote, mendimet e tua, çdo herë, çdo ditë ndryshojnë tek ti. Prandaj çdo ditë duhet mirësh me veten tënde dhe përmirësimin e tina. Thot Bekr bin Abdullah al-Mazani, nëse e shet dikë prej njerëzve të zënë me gabimet e tjerëve, dije se vetë është mashtruar me tu. Është mashtruar me tu duke u marrë me gabimet e tyre dhe tmetat e tyre, dhe se ky person ka rënë me një kurth shumë të madhe. Disa prej selefit thanë se sinqeriteti më i madh i robit është kur ai merret me gabimet e veta edhe i pranon mëkatet e veta, gabimet e veta para Allahu subhanahu wa taala. Dërsa Ibn Taymija, Allahu e mëshiroj, thotë se është çudi me disa të cilët debatojnë për diçka që e dinë se ata janë gabim. Për një sen që ti e din që e ke thonë ose e ke vepru gabim, edhe vazhdon edhe këmbgul në ato, që raste tilla kemi shumë sot. E din ata që janë gabim, edhe flasin gabim, edhe veprojnë gabim, edhe vazhdojnë me këmbgul edhe me bë debat në to. Thot Ibn Taymija, ata nuk janë të bë debat me kërkën tjetër, vetëse me veten e tyre. Edhe kjo është humbja më e madhe. Kjo është humbja më e madhe që ti të këmbgulësh në ato të cilën je gabim. Përveç tojna edhe të thrasësh të tjerë dhe të debatosh në ato të cilën ti je gabim. Se i bie të thrasësh ata në devijim, largim nga rruga e mirë dhe drejtimi ka rruga e cila të shpije në devijim. Lufta apo përpjekja më e mirë e robit është kur përpjekja jote veç me veten tënde. Ti përderisa e din se
nuk ka dikush që e njeh veten tonë më mirë se ti. Pse nuk mirë është ti me veten tonë? Nëse nuk ka dikush për njerëzve tjerë që të njeh ty më mirë se ti veten tonë, pse nuk mirë është ti me përmirësimin e gabimeve tua, përpret që dikush me ardhë dhe me të këshillu dhe me të kallëzu për gabimet e tua? Andaj shfrytëzoje ditën, shfrytëzoje kohën e ditës Ramazanit për përmirësim dhe pendim te Allahu subhanahu wa taala. Prej pozitave më të mëdha rreth përmirësimit vetes tonë është kur ti ja pranon gabimin veç vetes tonë. Edhe pastaj pasojna kërkon falje te Allahu subhanahu wa taala dhe pendohesh tek Allahu subhanahu wa taala. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Edhe thanë se Zoti jon, Allahu jon, na vetëm se i kena bo zullum vetës tonë. E nëse ti nuk na fal neve, e nuk na mëshiron neve, na kena me qenë prej atyre të cilët janë të humbur. Nuhu alayhis salam tha Allahut, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa bihi ilm. Tha o Allah, unë mbështeten tek ti dhe kërkoj mbrojtjen prej teje, që të mos kërkoj prej teje diçka për të cilën unë nuk kam dije, nuk kam njohuri. Wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. I thot Nuhu alayhis salam Allahu subhanahu wa taala, e nëse ti nuk më fal mua, edhe nuk më mëshiron mua, unë kam e qenë për atyre të humburve, kam e qenë për atyre të shkatrumve. Pashtu edhe fjala e Musës alayhis salam kur i tha Allahut, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. O Allah, unë i kam bërë zullum veç vetës tem. Nëse ti nuk më fal mua, nuk më mëshiron mua, faghfir li nafsi, atëherë fale vetën tem, mëshiron mua. Pashtu edhe Kurani tregon edhe ngjarjen e disa prej munafikave që i pranun mëkatet e veta edhe u pendun tek Allahu subhanahu wa taala. Wa akharun ya'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Thot Allahu në Kur'an, ka disa që i kanë pranuar edhe mëkatet e tyre. Ata i kanë përzi me vepra të mira dhe tjera vepra të këqija. Atyre do t'u afal Allahu subhanahu wa taala. Atyre do t'u afal Allahu subhanahu wa taala se ai i afal atij që pendohet dhe e mëshiron Allahu subhanahu wa taala atë që e përmirëson veten e vet. Andaj për vepra dhe më të mëdha, qenë ka që robi me qenë dëshmitari i vetes tina, edhe me qenë dëshmitari i gabimeve dhe mëkateve tina. Përveç sajna me fillu edhe me përmirësu veten e tij, sepse vërtet Allahu subhanahu wa taala e fal këndo që pendohet tek ai dhe e mëshiron këndo që i cili vazhdon edhe përmirëson veten e tij dhe përmirëson jetën e tij. Sepse prej cilësive të nifakut është kur robi e din gabimin e vet edhe nuk e pranon gabimin e vet. Ne lutim Allahu subhanahu wa taala që më na bëj për atyre që çdo herë mirën me veten tonë. E lutim Allahu subhanahu wa taala që më na i fal gabimet tona. E lutim Allahu subhanahu wa taala që më bëj këtë Ramazan mundësi për ndryshimin tonë, për mirësimin tonë. Walhamdulillahi rabbil alamin.